Te si fyre, qysh do të me hongër? Kjo është një prej pyetjeve më të shpeshta, sidomos këtë periudhë. Qysh munal liftari tregon që aty unë chat stopi nuk e di ku është. Që ajo është ndoshta kultura që na duhemi me e fitu, sepse kjo varet gjithmonë nga kultura gjithsesi person, edhe nga mënyra se si ai person mundet me, domethënë, me tret atë lloj ushqimit, si ta themi kështu më lehtë me kuptu. Preferohet që koha e iftarit të ndohet në disa pjesë, pra të mos konsumohet tërsisht e gjithë pjata për një herë, sepse me të vërtetë kjo është shoku i vërtetë i organizmit. Shoku negativ, po mësoj në këtë rast. Po, edhe kjo do më thënë e jap atë problematikën kryesore që shumica e personave kanë me lukthin, pastaj dhimbjet, sepse lukthin mësohet me atë pjesën, do më thënë atë zvoglimin e kapacitetit, edhe pastaj kur aje ko aftësin për me u zgjëru si muskull, edhe në atë rast do të kemi, do më thënë, një mbingarkes. Edhe përveç kësaj, që është mbingarkesa fizike, pa tjetër është edhe mbi ngarkesa e enzimave, enzimatike, hormoneve, që pa tjetër duhet ato të tajohen që të mund të zbërthejet të raj ushqim që konsumohet. Kështu që më e përshtatshme do të ishte që të ndohet pjata në disa pjesë. A mund është me marrë një shembull thjesht? Si një shembull? Prej supës të spishte, për shembull, qysh me Alice? Kjo nga supa në të spishte i merë disa orë, kështu që... Ja 4-5 orë, po më mërë. Kështu që duhet të fillohet pa tjetër që me supë, dhe pastaj të vazhdojt me salatën, pastaj të konsumohen karbohidratet dhe proteinat, mund të konsumohen bashkë. Pra, mund të jenë patate, të rizi, me lojtë të ndryshme të mishit, që janë kryesisht pjesë të vakteve tona. Pitalka, kure ka ko?